Në këtë edicion do të ndiqni. Një person lëndon veten dhe kushërirën me mjet të mprehtë. Dy persona të lënduar në aksident trafiku në Mej. Më 18 shkurt, besimtarët katolik nisin kreshmët dhe sezonin e pendesës. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Një person ka lënduar veten dhe kushërirën e tij në fshatin Osekhil të komunës së Gjakovës. Rasti është konfirmuar edhe nga policia në Gjakov, të cilët raportojnë se ngjarja ka ndodhur para ditën e sotme rreth orës 11, ndërsa nga emergjenca e spitalit bëjnë të ditur se personat e lënduar janë jashtë rrezikut për jetë. Një person ka lënduar veten dhe kushërirën e tij në fshatin Osekhil të komunës së Gjakovës. Policia e Kosovës në Gjakov, përmes zyrtares për informim, Vlera Krasniqi, ka bërë të ditur se rreth orës 11 është raportuar rasti ku një mashkull i moshës madhore, pas një mosmarrveshjeje, ka lënduar veten dhe kushërirën e tij, po ashtu të moshës madhore. Sipas policisë, lëndime dyshohet se janë shkaktuar me mjet të mpret dhe janë cilësuar si lëndime të lehta trupore. Të dy personat kanë pranuar trajtim mjekësor në emergjencën e spitalit të përgjithshëm Isa Grezdan në Gjakov. Nga emergjenca e këtij spitali është bërë ditur se personat e lënduar janë jashtë rrezikut për jetën. Lëndimet kanë qenë mesatarisht lehta në regionin e Barkut dhe një person tjetër që ka qenë implikuar në këtë rast ka pas prerje të gishtit. Lëndimi nuk është i fortë, domethënë për masa invalidore, është trajtuar. Ndërkohë, policia e Kosovës ka bërë të ditur se hetimet lidhur me këtë rast janë duke vazhduar. Një aksident trafiku ka ndodhur sot në fshatin Meje të Gjakovës, ku përpasoj janë lënduar dy persona. Sipas raportit të policisë, të lënduarit po marrin trajtim mjekësor në spitalin e Gjakovës, ndërsa njësia rajonale e trafikut rrugor është duke trajtuar rastin dhe hetimet për aksidentin. Dy persona kanë mbetur të lënduar si pasojë një aksidenti trafiku që ka ndodhur në magjistralën Gjakov Ponoshec në fshatin Meje. Sipas specialistit të emergjencës Ilir Hasanaj, të lënduarit janë jashtë rrezikut për jetën dhe po trajtohen nga ekipet mjekësore. Kanë ndodhur dy aksidentu, janë të bëjë gjitha ekzamenimet dhe trajtimet e nevojshme, gjendja e pacientëve për momentin është stabile. Mas se të bëhen ekzamenimet të shohin fakt trajtimoni kanë më marrë. Ndërkaq, policia e Kosovës ka bërë të ditur se aksidenti ka ndodhur sot me 3 shkurt 2026, rreth orës 13:35 minuta. Sipas njoftimit zyrtar, në aksident janë përfshirë 2 vetura, ndërsa si pasojë janë lënduar 2 persona të cilët kanë pranuar trajtim mjekësor. Njësia rajonale e trafikut rrugor ka dalë në vendin e ngjarjes dhe po merret me trajtimin e rastit, ndërsa hetimet po vazhdojnë për zbardhjen e plot të rrethanave të aksidentit, thuhet në raportin e policisë. Nga kompania rajonale ujësjellësit në Gjakov bëjnë të ditur se për shkak të punimeve në rrugën tranzite, në disa zona të qytetit nesër do të ketë ndërprerje të furnizimit të përkohshëm me ujë të pishëm nga ora 8 paradite deri në orën 17. Kompania rajonale ujësjellësit Gjakova njofton se të mërkurën me 4 shkurt 2026 do të ketë ndërprerje të përkohshme të furnizimit me ujë të pishëm në disa pjesë të qytetit të Gjakovës. Ndërprerja do të zgjasë nga ora 8 të mëngjesit deri në orën 17 të pasditës dhe do të prek këto zona: rruga tranzite, rruga Mbretëresha Teut me rrugët anësore, rruga Musa Zajmi me rrugët anësore, rruga Ali Pash Tepelena me rrugët anësore, bloku i ri, Orize me rrugët anësore, rruga Skënderbeu me rrugët anësore, rruga Gaz për Karaçi me rrugët anësore. Datat e kreshmës, sezoni i pendesës dhe lutja para Pashkëve ndryshojnë çdo vit.
Këtë vit kreshmët nisin me 18 shkurt. Tradita 40 ditore e kreshmore e agjërimit është një mundësi e mirë për besimtarët katolik për të realizuar pendesën para lutjes së Pashkëve. Kalendari liturgjik i Kishës Katolike përbën boshtin shpirtëror mbi të cilën ndërtohet viti kishtar, i ndarë në disa etapa të rëndësishme që shoqërojnë jetën fetare të besimtarëve. Siç shpjegohet nga famulitari i Kishës Katolike Pater Aleksandër Tanushi, viti liturgjik nis me kohën e ardhjes, 4 javë para Krishtlindjes, për të vazhduar me kohën e Krishtlindjes dhe periudhën e rëndomt, në të cilën ndodhemi aktualisht. Në Kishën Katolike është kalendari liturgjik kishtar, i cili ndahet në disa pjesë apo etapa. Është koha e ardhjes që fillon viti liturgjik, është 4 javë para Krishtlindjes, pastaj është koha e Krishtlindjes dhe pas kohës së Krishtlindjes është koha e rëndomt në të cilën tani gjendemi. Pas 2 jave, me datën 18 shkurt, fillon koha e kreshmeve, pastaj pas kreshmeve është koha e Pashkëve dhe pra vazhdon koha rëndomt. Pas kësaj periudhe, besimtarët katolik përgatiten për hyrjen në kohën e kreshmeve, një nga periudhat më të rëndësishme të vitit kishtar. Kjo kohë nis me të mërkurën e përhime, e cila simbolizon kthimin, pendesën dhe përgatitjen shpirtërore për festën e Pashkëve. Koha e kreshmeve është ko lutje, ko pendese, ko agjerimi, ko secili prej nesh, pra besimtari krishterë, duhet përgatitet për festën e madhe të krishterimit që është festa Pashkëve. Pra, si që thashe, fillon pas 2 jave, nesër 2 javë, me të mërkurën e përhimjes. Mërkurja përhime simbolizot, apo lidhet mas bukre, mas mirti, me momentin ku besimtarët përhinjen apo i lëshot hinin në kokë, në balë, dhe si shenjë kthimi me fjalë, kthehu dhe besoj ungjillit. Pra, me të mërkurën e përhimjes, deri në festën e Pashkëve, është koha e kreshmeve, kur ne përgatitemi shpirtërisht për këtë festë. Pra, koha e kreshmeve është ko lutje, ko pendese, ko bamirësie, ko agjerimi. Në këtë frymë reflektimi dhe përgatitjeje shpirtërore, me 18 shkurt fillon koha e kreshmeve për besimtarët katolik, ndërsa me 19 shkurt nis muaji i shenjtë i Ramazanit për besimtarët musliman, duke shënuar një periudhë agjërimi dhe përkushtimi fetar për të dy komunitetet. Hudhja e mbeturinave në rrugën Urim Bytyqi është shndruar në një dukuri shqetësuese për komunitetin e zonës. Shumë shpesh persona të pakujdesshëm lënë mbeturinat në afërsi të shtëpive private, duke krijuar një imazh as pak të mirë për lagjën, përderisa banorët kërkojnë ndërhyrje urgjente të institucioneve për parandalimin e kësaj dukurie. Në rrugën Urim Bytyqi në Gjakov, prej disa ditësh është krijuar një grumbull i madh mbeturinash. Sipas banorëve të zonës, largimi i mbeturinave nga kontinjarët familjar bëhet rregullisht nga kompania Qabrati, por megjithatë në këtë hapësirë po hidhen mbeturina nga persona të panjohur, të cilët siç thanë banorët nuk janë banorë të kësaj rruge. Banorët të cilët nuk kanë dashur të prononcohen para kamerës kërkojnë reagim urgjent nga institucionet përgjegjëse për largimin e mbeturinave. Ata po ashtu kërkojnë që personat që shndrojnë këtë vend në deponi ilegale të identifikohen dhe të ndëshkohen. Sipas tyre, kjo hapësirë nuk duhet të lejohet të kthehet në vend grumbullim të pakontrolluar të mbeturinave, ku kushdo mund të hedhë mbetje sa herë që dëshiron. Në parkun Xhubleta sot janë vendosur disa krijime të punuara me shumë përkushtim nga antarët e Bonevet Gjakova. Përmes këtyre punimeve po synohet pasturimi i hapësirave publike me qëllim të aktivizimit të sa më shumë të rinjve në jetën komunitare. Nxënësit e shkollës Bonevet në Gjakov, krahas projekteve të shumta në fokus, kanë edhe zbukurimin e hapësirave publike. Një aktivitet i ngjeshëm është mbajtur sot në hapësirën e parkut Xhubleta, ku nxënësit vendosën një tavolinë ping-pongu dhe një ulse të këndit të lojrave, të punuara me shumë përkushtim nga nxënësit.
Këto krijime synojnë pasurimin e hapësirave publike, si dhe nxitjen e kreativitetit dhe angazhimit të rinjve në komunitet. Në projekt u përfshin 5 nxënës të shkollës Bonevet Gjakova. Kjo është projekti S-Bench. Këtë projekt ne kemi krijuar anëtarët e Bonevet Gjakovës për komunën. Ky projekt përbëhet prej 2 pjesëve kryesore, prej strukturës metalike dhe drosave. Sot kemi paraqit tabelën e ping-pongit, që e kena bërë përmes bashkëpunimit së një ekipit me 5 persona. Kemi bërë tabelën e ping-pongit për shkak se e nxit socializimin dhe bashkëpunimin mes njerëzve, edhe gjatë lutjes është ashtu dhe argëtuese. Pjesëmarrësit e këtij aktiviteti gjithashtu pohuan se nisma të tilla janë shumë të rëndësishme për zhvillimin kreativ të nxënësve dhe për përfshirjen e tyre aktive në jetën publike të qytetit. Profesionistët shëndetësor përmes këshillave e trajtimit të shumë problematikave shëndetësore janë prezent shpesh në kronika televizive në televizionin Syri, me qëllim që të rritet vetëdia e individëve për parandalimin e shumë sëmundjeve, e në rast të tjera edhe në trajtimin e tyre. Kjo hapësirë mediale për mjekët dhe stafin mbështetës vjen si një mundësi e vazhdueshme për krijimin e urave komunikuese mes medias, sektorit të shëndetësisë dhe qytetarëve. Në skemen programore të televizionit Syri, shumë shpesh zën vende dhe kronikat informative që në fokus kanë trajtimin e shumë problemeve shëndetësore. Mediumi në vazhdimsi mban komunikim të drejt për drejt me mantelbardhët, duke raportuar për një gamë të gjerë sëmundjesh, sfidash dhe problematika shëndetësore me të cilat përballen pacientët dhe sistemi shëndetësor në vend. Përmes raportimeve, intervistave dhe kronikave informative, publiku informohet në kohë reale për situatat shëndetësore, këshillat profesionale dhe zhvillimet në këtë sektor jetik. Një rol të rëndësishëm në sensibilizimin dhe edukimin shëndetësore ka dhe emisioni i përjavshëm MedPlus, i cili trajton tema të ndryshme mjekësore, sjell këshilla nga specialistë të fushave të ndryshme dhe synon të rrisë vetëdijen e qytetarëve për kujdesin ndaj shëndetit. Në këtë rrugtim informues dhe sensibilizues, televizioni Syri vazhdon bashkëpunimin e ngushtë me institucionet shëndetësore, siç është Instituti Kombëtar i Mjekësisë së Punës, Qendra Kryesore e Mjekësisë Familjare, qendrat familjare dhe ambulancat familjare që veprojnë në zona të ndryshme brenda komunës, e gjithsesi edhe me të gjitha repartet e sistemuara në Spitalin e Përgjithshëm Isa Greza në Gjakov, duke mos përjashtuar këtu edhe institucione tjera private shëndetësore, duke ofruar hapësirë për promovimin e shërbimeve, informimin përrisit në mjekësi dhe trajtimin e çështjeve që prekin drejt për drejt qytetarët. Në shenjë respekti dhe vlerësimi, televizioni Syri ko më parë kishte ndarë dhe mirënjohje për mjekët dhe profesionistët shëndetësor, duke falenderuar punën dhe përkushtimin e tyre të palodhshëm. Kjo pasi mantelbardhët mbetën heronj të heshtur që çdo ditë japin shpresë dhe shpëtojnë jetë. Kujtojmë se bashkëpunimi me profesionistët shëndetësor vjen si rezultati i punës sonë të vazhdueshme dhe ndërtimit të urave komunikuese me profesionistët, të cilët në fokus kanë secilin qytetar që është larg ambienteve shëndetësore, por që ka nevojë për të njohur për shumë probleme shëndetësore me qëllim të rritjes së vetëdijes për të parandaluar sëmundjet. Në shtetin e Zvicrës është dënuar Sheh Imami nga Kosova, i cili prej vitesh jetonte në një luks të shfrenuar, të financuar si rezultat i mashtrimit me energji kriminale. Publicisti Enver Robeli, në një shkrim në rrjetin e tij social, ka sjellë detaje nga ky mashtrim. Kolumnisti, publicisti dhe gazetari Enver Robeli në një artikull publikuar në rrjetin social Facebook ka listuar një varg elementesh, pjesë të luksit të shfrenuar që e bëri një Sheh Imam nga Kosova. Robeli thotë se është dënuar në Zvicër Sheh Imami nga Kosova, i cili luksin e shfrenuar e financoi duke mashtruar me energji kriminale. Sipas tij, shehu nga Kosova përfshiu familjen e tij prej 6 antarësh, si dhe 2 ndihmës, në mashtrime sistematike dhe nga një gjykatë zvicerane ai u dënua me 3 vjet e gjysmë burg dhe 3 vjet ndalimhyrje në Zvicër.
Kjo skemë e mashtrimit në Zvicër mori epilog në gjykatën e Dietikonit afër Zyrihut, duke zbuluar prapaskenat e një jete përrallore të ndërtuar mbi gënjeshtra, mashtrime dhe keqpërdorime të shtetit zviceran. Në qendër të këtij skandali është një 57 vjeçar nga Kosova, i cili njihet si sheh imam dhe pretendon se udhëheq rreth 8000 besimtar dervish, shkruan gazeta Tages-Anzeiger. Ai akuzohet se ka organizuar një sistem kriminal familjar, duke shkaktuar një dëm total prej 1.5 milion frangash zvicerane. Gjithnjë sipas shkrimit të gazetarit Robeli, hetimet e policisë kishin nisur me një bastisje në një vilë luksoze afër Zyrihut, për të cilën shehu paguante qira marramendse prej 24.000 frangash në muaj. Gjatë operacionit, hetuesit konfiskuan dokumente dhe pajisje elektronike, po ashtu u zbuluan një sistem kompleks i firmave fiktive që shërbenin si mbulesë për pasurimin e paligjshëm. Sipas prokurorisë, ky sheh luante rolin e një sipërmarrësi të patundshmërive, duke mashtruar bankat dhe shtetin zviceran me bilance të falsifikuara, veçanërisht duke përfituar mbi gjysmë milioni franga nga kredit emergjente të COVID-19. Ajo që kalon pa fjalë opinionin publik është luksi i shfrenuar që familja shfaqte me paratë e vjedhura. Ndonse para zyrave të shtetit shehu deklaronte se ishte i varfër, familja kishte në pronësi një flot prej 120 automjetesh. Gjatë procesit gjyqësor, i cili zgjati 6 ditë, i akuzuari kryesor u dënua me 42 muaj burg dhe dëbim të detyrueshëm nga territori i Zvicrës për një periudhë prej 3 vitesh. Prokuroria kishte kërkuar 15 vjet dëbim nga Zvicra. Sa i përket antarëve të tjerë të familjes, përfshir ish bashkëshorten dhe 4 fëmijët, gjykata vendosi t'i lirojë nga akuzat ose t'i dënojë me gjoba minimale. Arsyetimi i gjykatës ishte se brenda familjes mbretëronte një strukturë strikte patriarkale, ku shehu vendose për çdo gjë, ka shkruar tutje gazetari Robeli. Banorët e rrugës Konferenca Bojanit para disa ditësh janë ankuar për mënyrën e vendosjes së trafove elektrike në rrugë, që sipas tyre po penalizohet lëvizja e lirë e kombësorëve. E në lidhje për këtë problematik, nga KEC bojnë të ditur se për kuadrantët shpërndarës me një sor të vendosur në rrugën në fjalë, posedojnë leje nga komuna e Gjakovës për realizimin e këtij investimi. Televizioni Syri dje ka raportuar për problemin e banorëve në rrugën Konferenca e Bojanit. Komuniteti i kësaj zone është ankuar për mënyrën e vendosjes së kuadranteve shpërndarës me një sor, prandaj edhe kanë kërkuar ndërhyrjen e institucioneve. Qytetarët ju mundësu një lëvizje pak më komode, se jena një kohë moderne, kohë sikur po shohim që qytetet e tjera në Gjakov pak duhet sidomos shërbimi inspeksioni me një fjalë me vizitu pak ma tepër edhe me bashkëpunim, me mirë kuptim, me pronartë edhe ata që kanë vendosur ato me largu. Për këtë situatë nga KEC sot i kanë komunikuar me djumit tonë se kuadrantet e rrymës janë vendosur me leje të komunës së Gjakovës dhe se bëhet fjalë për një projekt investiv. Kuadrantat shpërndarës me një sor të vendosur në rrugën Konferenca Bojanit në Gjakov janë pjesë e një projekt investiv nga KEC. Për shkak kemi edhe leje nga komuna e Gjakovës për realizimin e këtij investimi. Ky projekt parashek kalimin e rrjetit nga ajror në rrjetin toksor. Pas përfundimit të projektit, rëmanet do të mbesin në vend, derisa shtyllat e rrjetit ajror do të largohen dhe do të lirohen hapësirat publike për këmbësorët. Mirë po edhe përkundër kësaj përgjigje, qytetarët vazhdojnë të shprehin shqetësimin e tyre duke kërkuar që vendosja kuadranteve të mos pengojë lëvizjen e lirë të këmbësorëve në trotuare. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Para se të ndahemi, të ndjekim edhe një herë titujt kryesor të këtij edicioni. Një person lëndon veten dhe kushërirën me mjet të mprehtë. Dy persona të lënduar në aksident trafiku në Mej.
Më 18 shkurt, besimtarët katolik nisin kreshmët dhe sezonin e pendesës. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndeshni në televizionin Syri, si dhe në rrjetet tona sociale. Mirupafshim.